Në qendrën e votimit 0223 në shkollën Shtjefën Kurti në Novosel të epërme, procesi i votimit ka nisur me kohë. Komisionerët dhe administruesit të tjerë kanë filluar punën në orën 7 të mëngjesit, me që rast edhe votuesit e parë kanë ushtruar të drejtën e tyre të votës me kohë. Jemi këtu në qendrën 0223 për të parë nga afër se si qëndron qendra, se sa është hapur me kohë. Këtu pranë meje kam edhe menaxherin e kësaj qendre, i cili do të na tregon për më shumë detaje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, mirë se ardhur. Pasi që seket jemi këtu në qendrën 0223, pikërisht në orën 7 është hap vetë votimi, pasi që në bisedë edhe me komisionerët u konstatoi se çdo gjë është në rregull, pra është e gatshme. Pikërisht kemi filluar në orën 7. Akoma nuk kemi votues, mirë po presim që shumë shpejti. Kjo qendër votimi ka 2183 votues, që presim bele një numër i madh i votuesve që të paraqiten në qendër të kryejnë obligime. Unë shfrytëzoj rastin që t'i ftoj gjithë, dalin të votojnë kandidatët që ata mendojnë që është më i miri për ta. Andaj shpresojmë se çdo gjë do të përfundon në rregull. Procesi i votimit në këtë qendër po zhvillohet i qetë dhe pa asnjë problem. Kujtojmë se në këtë qendër votimi të drejtë vote kanë gjithsej 2183 qytetarë.